Ish kryeministri Sali Berisha ka akuzuar qeverinë shqiptare se me projektin Ballkani i hapur po përpiqet të nxjerrë Prishtinën si sherri i rajonit, ndërkohë që si till duhet cilësuar Beogradi zyrtar. Ai tha se asnjë prej politikanëve dhe gazetarëve që dalin në mbrojtje të kësaj nisme nuk i kanë lexuar 760 faqet e traktatit që ka përgatitur një gangster si Aleksandar Vučić, por orientohen vetëm nga parat e George Soros. Çdo fermeri duhet i shkojmë tek shtëpia t'i themi. Se çfarë mënyre është për te Ballkani hapur? Se si mund të matet fermeri Muzeqes, fermeri Korçës, i Shkodrës apo Elbasanit me fermerin serb i cili merr 80 euro subvencion për hektar, minimumi. Kurse ky këtu nuk merr as 2 euro subvencion për hektar. Këta gjahil dhe apatrid që bëjnë avokatin e këti projekti dhe flasin për tregtin e lirë, këta nuk din absolutisht se ç'është tregtia e lirë. Këta din ç'është Beogradi dhe influenca e tij, ç'është George Soros dhe paret e tij. Kaq din këta. Sepse, kur filloi tregtia e lirë në Europë, që ishte edhe bërthama e krimit bashkimit Europian, grupet çelik qymyr, filloi me kuota, me kuota. Dhe çdo gjë në bashkimin Europian, tregtinë e lirë të bashkimit Europian, bazohet në kuota. Po të mos kishte kota, 2-3 vende të bashkimit Europian do të azjesonin bujësi me gjitha vendet tjera. Po jo. Ato vërtet mund të prodhojnë edhe për tjerë. Po prap, janë kotat ato që regulojnë dhe nxjerrin tregtinë e lirë në bashkimin Europian një histori fitimi për të gjithë. Dhe jo një histori fitimi për Serbinë dhe shkatrimi për Shqipërinë. Bërtet nga ori se bujësia po fiton. Njëri që tani është reduktue me një hokatar të rjedhur si Spartak Gjela, që zdinë që rafet. Është bërë në gjelë abis. Por hajtë shko njërë në Muzeqe dhe pyëtë, se që po ndodhë me lopë të rrasë, me serat, me prodhimet e tyre. Nësi interesor. Me gjithate, në rrafshin politik Ballkani hapur është një kundërvenje flagrante e procesit Berlinit. Dhe nuk është e pa qëllim. Është projekt rus. Është thënë me 10 herë. Është shkruar me 10 herë. Por këtë e firmosi Sergej Lavrov. Është thënë ajo. Hegemonia serbe do të thotë influencë ruse. S'ka diskutim. Këtë po punon Edi Rama. Pra ky është Ballkani i hapur rrafshin politik. Mund ta përgjigjësoj dot Lavrovin, asnjëri se përgjigjëson dot. Po pse këta kërkojnë influencat ruse, Vučići dhe Rama? I kërkojnë. Sepse vetëm të mënyrë, ata janë duar lirë të bëjnë çdo duar në vendet e tyre.